Nisni një udhëtim elegancë dhe aventure me shërbimet tona. Përjetoni bukurinë e fluturimit. Prishtina Ticket janë krahët tuaj për në Berlin, Brandenburg, Stuttgart, Basel, München, Hannover, Düsseldorf, Münster, Osnabrück, Nuremberg, Ljubljana, Memmingen, Halmstad, Luxemburg, Vaksio e shumë vende tjera evropiane. Kujdesi ynë për klientët është magjepsës, po aq sa edhe udhëtimi. Prishtina Ticket, emër i besuar në qiell. Jemi në Düsseldorf, ku çdo rrugë, çdo vitrin flet për stil. Jo rastësisht jemi këtu, në mesin e brendeve më prestigjioze në botë. Jemi për të takuar një djalë shqiptar që këtë botë luksi e ka kthyer pikërisht në shtëpinë e tij. Ai është hairstylist kontravers. Guxon her pas here me lookun e tij dhe na surprizon shpeshherë dhe në eksperiencat e tij televizive si dhe pjesëmarrje në reality show. Aleksandr Mihili. Si arriti ai të bëj këtë jetë luksoze nga zero? Çdo gjë do trofej për ne sot në Përtej kufive. Alo Alex. Je në Düsseldorf? Po, për ty kemi ardhur pra. Sa mirë. Si ja? Mirë, për pak minuta mundem të takoni në Klinik Salje në Arkad. Po, unë këtu ndodhem. Kemi ndonjë plan të bukur për sot? Po, do vi të marrë dhe kam rezervuar një vend për të ngrënë diçka, pas. Ide shumë e mirë. Edhe unë jam për të vijuar ma zgjata dhe për me diskutuar ma tej ditën tonë si të shkoj. Është ide shumë e bukur dhe unë jam e uritur. Ham diçka edhe pastaj shohim e bëjmë. Patjetër. Okej, atëherë shihemi në Shadow Arkad për pak. Okej. Në takofshim. Bis shpejta. Ciao. Ciao. Ja pra për pak do takohemi dhe me Aleksin. Çuditërisht jemi në të njëjtin vend, por Shadow Arkad është një vend shumë i madh. Është një qendër tregtare shumë e madhe këtu në mes të Düsseldorfit, në König Salé, por do ta gjejmë dhe Aleksin, do ta gjejmë. Përshëndetje Malbora. Besoj nuk u bënova shumë, ja? Fare. Si je Malbora? Mirë, si je ti? Si kam? Komplimente, je shumë e bukur. E bukur ke qenë, po me kjerë këte blondinën je bo vërtet një superstar. Një blonde vërtet. Mezi e kam prit të takimin tonë sot, sepse jam shumë e sigurt që do kënaqem sot. Mendoj se po. Do kënaqem? Mendoj se po, edhe por si fillime të kam ftuar për një drek, të shkojmë të hajmë diçka, sepse në tonalitetin Düsseldorf është shumë i madh dhe të lodhë. Mendoj që të hajmë pak
Pastaj kemi Orex për të folur dhe për të qeshur dhe për të diskutuar gjitha temat që të duhet na i servosh. Ata të dinë për te kufive si Alex Mihilli nga zero në një supermarket shumë i suksesshëm. Për gëzime, unë me zi po pres të ulemi, të drekojmë, të bisedojmë. Na ke premtuar një shopping tour të vogël. Po kemi ka. Kemi ka. Ikem? Me gjithë qef. Sa ambient i bukur, shumë i ngrohtë. Alex, të uroj mirë se ardhje, por edhe mirë se të gjeta. Sepse ky është... Po se është reciproke. Më the edhe rrugës që është një lokal ose është një restorant me ushqim mediteran që e frekuenton shpeshherë. Po, është me vërtet që gatuhet peshku më i mirë më këtu në Düsseldorf. Edhe mendova që një ambient i tillë, kaq është i ndërtuar pak me të vjetrën dhe me të modernën bashkë, edhe mendova që të vim të dy bashkë këtu dhe ta shijojmë këtë ambient të mrekullueshëm edhe të jemi të diskutojmë. Ti është sikur jemi pushime. Sikur jemi në Karaibe. Por shiko, me ty nuk e lë dot humorin. Nuk është e pamundur të nuk mund të them që nuk mund të bësh dot një bisedë serioze, sepse ti bëhesh nga njerëz dhe më serioze se ç'duhet, edhe këtë pjesë tonë e njoh. Por është e pamundur të mos qeshësh me ty. Po nga njerë duhet pa tjetër që të marrë gjanat ma me të qeshur, sepse ata gjanat shkojnë ma bukur me thënë realitetin. Në ma shqiptari? Po nga Shqipëria jemi. Dhe ky restorant udhëhiqet nga një shqiptar. Po unë të thash sepse pranë kjo ishte edhe surprizë, se thash se do të qenë një restorant që do ta bëj pak surprizë me thënë realitetin. Tu është edhe stafi shqiptar, por edhe pronarja shqiptar. Dhe ujin e pas nga Shqipëria, Miros. Bravo. E vura është nga është një ujë që prodhohet në Kosovë dhe është i preferuar i imi. A jemi për ushqim, për peshk? Po, çfarë lloj peshkush keni? Shumë lloj. A keni dëshirë me pas bashku? Këshillim të Me kënaqësi. Ju lutem. Shkoj unë apo? Si të dush, po ta lej ty ndorë se ti e di që ke ma shumë shije se unë. Çaj përket ushqimit. Shihemi pas pak. Peshku që preferojnë shqiptarët më shumë, të cili është? Ky i cili sapo thash, po. Ky kos për këtë arsye sapo e ceka kos edhe salmoni aty. Edhe salmonin e ka siç e themin. Alex, kam gjetur një super peshk, besoj. As nuk e vjen diskutim shijet e tuja. Por djali më tha që është ai peshk që ti preferon, kështu që mendova ta marrim me patate të skuqura edhe me perime. Okej, perfekt. Do bëjmë gëzuar një herë. Gëzuar, mirë se të gjeta dhe mirë se erdhe për te i kufive. Faleminderit shumë. Alex, çdo gjë që ne shohim rreth teje, sidomos rrjetet sociale, sepse aty të kemi në vëzhgim gjatë gjithë kohës. Po tani rrjetet sociale. Glamour. Çdo gjë është luks, shkëlqen edhe gëzohemi për ty dhe me ty. Por unë do kisha dëshirë të ndi momentin ku ti ose para se të vendosësh të kalosh kufirin. Ku ke qenë në Shqipëri? Si ka qenë jeta jote? Ku ke lindur ti? Sa nga filla e Aleksit? Fakte, është vetëm një intervistë në jetën time që po e jap, vërtet kjo është një intervistë shumë domethënëse për mua, sepse vërtet në për intervistat e tjera në Shqipëri kam folë për modën, kam folë për gjërat në trendi që janë gjithë botën tashmë. Por kjo është domethënë diçka më shumë se të përveç që jashtë kufive, por kjo është edhe mbrenda kufive të jetës time. Patjetër. Të dyja bashkë. Patjetër. Unë fakt kam lindur në Fiers, në Puk, është një fshat i vogël i Pukës, në Fierza. Që kam hik shumë i vogël nga ande, kam hik 7 vjeç, dhe normalisht me shpërngulur si gjithë në atë kohë, gjithë njerëzit në atë periudhë dhe kemi ardhur në Tiranë. Pastaj jeta ime domethënë normalisht është të vendosur në Tiranë, aty jam shkolluar, aty jam domethënë ka vazhduar jeta ime për stilist, ka vazhduar domethënë që kemi vazhduar
në hapat e mia ngadal që jam sot këtu. Por Në çfarë moshe ke vendosur ti përkushtohesh profesionit të hairstylistit, parukierit? ta them realitetin, në atë kohë nuk ishte shumë hapësira në Shqipëri, sepse unë i përkas një brezit pak nuk jam një brez, do më thënë brezit të ri. Si i themin e të çokoladave. Okej. Jam pak, pavarësisht se dukem ndoshta pak i ri, por jam pak i vjetër mosh. Por në atë kohë nuk ishte shumë hapësira, ta them realitetin, edhe normalisht. Flasim për vitet 98, po 97, 98, po 98, 97. Shqipëria ka qenë kohë lufta. Po, në 97-ën, do më thonë në 97-ën, po ishte luftë civile, edhe normalisht ishte pak vështirë të suportoje. Por nga dal normalisht zgjodha të vazhdoja në një kurs parukierie. Sa vjeç ke qenë? Kam qenë 14 vjeç. Sa i vogël? Po, kam qenë 14 vjeç, ta them realitetin. Në atë kohë ishte shumë e vështirë ishte vetëm për femra. Në atë kohë, do më thonë, ishte shumë pak. Ka pasur njëri që të ka thënë merre këtë profesion? Ta them realitetin jo, Malbora. Ishte shumë interesant sepse aty edhe në atë lagje ku unë jetoja, ta them realitetin, ishte një lagje me të ardhur, nga Kuksi, nga Tropoja, nga Mirdita, nga gjitha anët, ta them realitetin. Edhe prapa dhe aty ku ishim nuk e kishin atë mentalitetin e kuptimit të thënërit po bën parukier, kupton është diçka. Ka qenë e vështirë për ty të ta mendoje mbase. Bravo, dhe ta mendoje ishte shumë e vështirë. Por me të realitetin, shkaku është bërë një djalë, një shok i imi, që vërtet mundet me nga njerë jetat të sjellë, edhe pse nuk jam takuar shumë vite me te, por se jetat të sjellë të sjellësh edhe të rrotullosh edhe t'ja japësh një falenderim. Pa ka qenë një djalë nga Klajdi, që kishte nanën e vetë kishte parukire, në Tiranë blog. Dhe normalisht edhe ai sa po kishte ardhur nga Italia në atë kohë, kishte për pak pushime, për pak ditë. Pas stilin tim edhe tha, wow, tha ti Alex, ta je tha për parukier, ta je për stilist. Vërtet, i bëri shumë përshtypje se ai kishte pa botë tjetër në Itali. Edhe i thash, wow, edhe tha kam mamin tim edhe kështu vazhdoi, ta them realitetin, më çoi më prezantoi te nana vet. Edhe sinqerisht nana vet ishte në atë kohë ishte femra më moderne në Tiranë, të betohet. Edhe që e përshëndes edhe vërtet më ka dhënë një mbështetje të jashtëzakonshëm, sepse në momentin që shkova mrena në salon, me njerë më dha një ngrohtësi, më tha Alex, më pa kështu të vogël, normalisht me djalin e vet. Alex, ta ti ke stilin fix për parukier, çket edhe në atë kohë kishte 20 vajza në kurs. Dhe i vetmi djalë, edhe i tha gocave, asnjë vajzë mos ma urdhëroj Alexi do të jetë princ këtu, se i vetmi djalë mes vajzave. Vante me kimet. Edhe sinqerisht Zotit, kam qenë vërtet si një princ. Ma dha çdo gjë në dorën time, ma dha çdo gjë pa kufizime, sinqerisht. Alex, po dhe tregu në Shqipëri ka pas me kimet. Sepse sa parukier keni qenë ju në atë kohë? Numëroheshin me gishta? Në atë kohë kemi qenë, mas ta them, përveç se 4 parukier, totalisht. A mund i numrojmë? Ka qenë paka shumë. Do më thënë ka qenë Gazi. Gazi, po. Gazi, që do më thënë edhe mbetet akoma, sot e kësaj dite, ai nuk e ka tratur Shqipërinë. Është Gazi, ka qenë një djalë Andi, edhe ai ka ikur në Londër, edhe ai ka ikë. Kam qenë unë, edhe normalisht nuk e dia kam shumë emrin, që ka punuar në televizionin shqiptar, make-up artist, ai më i vjetri nga të gjithë, do më thënë. Nuk e ja harrova emrin me thënë realitetin, por ai që është më i vjetri nga gjithë neve parukierëve. Ai ka qenë i pari parukier. I pari mashkullt, po punonte në televizion. Ai sot nuk e di sa vjeç është, domethënë, por ai domethënë ka qenë i pari, pastaj ka qenë domethënë ne 4-5 veta që nuk ka pas shumë të realitetin. Keni pas? Pastaj edhe këta kanë pas një lloj çastje në parukieri, nuk kanë qenë tamam të fiksuar, domethënë në atë kohë direkt parukier. Kupton, domethënë kanë pas një status tjetër, punonin me gruan e vet, ndoshta kanë pas një lloj statusi, jo si unë, domethënë me kanë i trend. Unë dola trend. Bëhesh një dallim nga parukieri dhe berberi? Patjetër. Ose mbase keni qenë quar berber në atë kohë, por faktikisht ishte shumë interesant, sepse në atë kohë kam qenë i vogël edhe normalisht kanë qenë ca fugona të unazës, edhe njerëzit në Shqipëri e din shumë mirë se çfarë lëvizje bënin. Kanë qenë vetëm fugona të unazës edhe ishte 200 lekë unaza dhe hypja fugonit. Dhe gjatë kohës në fugon që hypja, më shihnin njerëzit që isha pak trendin, pyeshin çfarë punë bën, i thoya jam parukier. Ato thoshin parukier, je berber, thoshin jo parukier, nuk e konceptonin dot fjalën parukier, as nuk e sinqerisht, nuk e konceptonin, thonin berber.
Do të thënë edhe ishte shumë vështirë të mbushë edhe mendin çfarë punoje. Ka pasur tani flasim pak padorashka. Ka pasur paragjykime? Ka pasur momente ku e ke vuajtur zgjedhjen e këtij profesioni, sepse ti je revolucionar në një pikë, nuk është e lehtë. Ta them realitetin, thash edhe një herë, në atë kohë ishte lëvizja me autobuza, me furgona, edhe ty të haste rruga me çdo dhe i personin në furgon apo në autobus, në lëvizjet që bane, se nuk e kisha shumë afër parokërin kursin, edhe kisha pak larg. Por asë në çdo dhe paragjykimi të mundshëm. Se në atë kohën isha tip që kisha pastru vetlat, kisha vu piercinga, kisha flokët ngjyra. Kuruar. Sinqerisht, edhe për ata u dukja, sinqerisht, në më thonë një person i jashtëzakonshëm, UFO. Në atë kohë, për disa njerëz, janë duk UFO. Të betohem, nuk konceptonin që unë kisha familje, kisha bab, kisha nan, kisha vlla, nuk e dia konceptonin që unë fleja një familje, fleja një shtëpi. Që ti ishe njëri i përkisje një familje, një komunitet, një shoqëri. Një familje shumë normale, një familje ardhur edhe ata nga malësia një dhe mënyrë, e kupton? Por e kishin kuptuar botën time, kishin kuptuar çfarë unë duhet të arrinj në jetën time. Kupton se përveç prindit me thënë realitetin, nuk të njeh asnjë njeri në botë më shumë se prindri jot. Se ai të rrit, folim realitetin, të rrit edhe e din kush je. Të mirën të keq me. Kjo arsye pse ti ke qëndruar kaq stoik, kaq i fortë ndaj këtyre paragjykimeve që unë jam shumë e bindur sepse e njoh natyrën tënde dhe brisht që mund të të kenë lënduar nganjëherë. Një gjë Malbora, nga njëherë fjala është më shumë të vret më shumë se plumi, është e thënë me shqiptarëve kjo, është themi realitetin. Nuk kemi gjithmonë gjithkohës happy. Kupton, nuk mund të ecësh gjithkohës rrugës thosh, hajt mor se s'ka problem. Nein, është një të vret. A kupton se kur edhe ngjon njëri tjetri dhe sidomos kur e njeh edhe pak veten dhe din çfarë kush je dhe çfarë do të arrit në jetë, çfarë sakrifice ti po bën për të arrit këto sënimet edhe këto ëndrat e tuaja, edhe dikush del përpara teje që s'ka çfarë bën gjithë ditën, vetëm din të ofendoj, të shaj, të thyej, të uli moralin e njerëzve, vritesh tu me vete. A thua do arri se shumë pengesa gjatë rrugës. Pavarësisht se nga njëherë forca të bën të kalosh çdo lloj pengese. Edhe normalisht, i kujtoj pak nga njëherë me thënë realitetin tani që kam marrë jashtë, i kujtoj pak ta them realitetin edhe kur kthehem në një herë shumë mrapa, edhe them me vete, hadi mbeten ato grimsat, lesh ato njerëzit jo po nuk më ka interesu jo po kështu. Mbeten, sa grimsa mbeten brenda vetes sa. A vitesh ndonjëherë me veten thos sa shumë pas kam duru. Jo çuditë Malbora, po nganjëherë sinqerisht Zotit, përveç se bëj shakave dhe vërtet dukem ky djalë që jam sot, por nganjëherë mendoj dhe them me vete, sikur kam kaluar mbi 100 vjet. Sinqerisht çfarë kam hekur edhe çfarë kam vujtur gjatë rrugës, sepse nuk jam disa njerëz e kanë shumë më të lehtë në jetën e tyre, sepse prindrit e tyre për shembull kanë investuar edhe kanë pas të ardhura të mira dhe ja u kanë bërë jetën shumë më të lehtë fëmijëve të tyre. Sa unë ish dashur ta nisja jetën time që në moshën do të thonë unë në Tiranë kam marrë 7 vjeç. Mos të them që në moshën që unë kam marrë në Tiranë, u donte të merrja hapat e mia edhe të merrja veten time në dorë. Edhe kjo nuk është, do të thonë, nuk është e lehtë. Nga njërë të fi, ben për të thonë të shka, por ja, nuk është. Do të thonë, sinqerisht është shumë e vështirë dhe nga njerëzit shohin që je gjithkohës happy, je shumë mirë, por nuk e din çfarë duhet. Ti ke marrë një vendim të dur në jetën tënde, që ka qenë ai për të lënë mendimin tim një kryevepër, sepse ke qenë një hairstylist shumë i kërkuar, shumë i dëshiruar nga të gjithë dhe shumë solar. Vendimi jonë ka qenë, unë do të lë çdo gjë pas, edhe do i drejtohem Gjermanisë. Kur erdhi ai moment, çfarë ndodhi në jetën tënde që ti the, unë do të lë çdo gjë që kam ndërtuar. Ta them realitetin, e kam pas shumë vështirë Malbora. Kam pas shumë vështirë sepse unë pastaj arrita maja në Shqipëri. Ta them të drejtën, për çdo lloj pas ty nevojave, këto sakrifica, unë arrita maja të suksesit në Shqipëri. Arrita të kisha VIP na përdor kur i shikja në televizor, thoja me vete, o zota, do kem ndonjëherë ëndër ti takoja. Sinqerisht. Por deshi Zoti të gjithë VIP-t pa përjashtim në Shqipëri në atë kohë. Unë kanë do të thënë si për videoklipe, kam pas fatin që kam punuar dhe me një televizion që gjeronte videoklipe, bënte videoklipe. Kam punuar me gjithë starat e Shqipërisë që janë edhe sot në treg. Edhe punova shumë
në atë kohë sa krijova një familje, sa krijova bazat themelore të një jetës një normale të një personit, arrita të baja një vilë time, një shtëpinë time, krijova domethënë që të krijoj. Ti ke krijuar çdo gjë, ti ke bërë çdo gjë. Ti ndërtove një shtëpi, ndërtove një familje me 3 fëmijë, me sa 3 fëmijë në Shqipëri, po me 4 në Gjermani. Me 4 në Gjermani tani, po me 3 fëmijë vendose të lësh Shqipërinë. Po. Çfarë ndodhi? Malbora ta them realitetin, vjen një moment edhe lodhesh me çdo gjë. Lodhesh edhe në momentin sa ti kur je beqar, ndoshta e lun jetën ndryshe. Në momentin që ti krijon një familje, edhe të vinë fëmijët në jetë, ti mendon tjetër ndryshe për jetën ty. Pastaj nuk mendon më për vete, ta them të drejtën. Mendon pastaj se si jetën e fëmijëve tuaj ta ndërtosh më të mirë dhe më. Sidomos ti kur ti të kanë munguar këto gjëra në jetën tënde, e kupton? Edhe pastaj çfarëdo që ti ka munguar, mundon më të mirën e mundshme. E ke bërë për fëmijët? Malbora ka qenë në radhë parë për fëmijët e mi, për familjen time, pa të diskutueshme sepse unë çdo vendim që marr në jetën time, janë të parë familja ime që unë i pyes edhe bëj për ata. Qofse ata nuk janë dakord, nuk bëj asgjë. Domethënë jashtë natyrës së tyre dhe jashtë dëshirës së tyre. Normalisht ka qenë dëshira e madhe për të përmbajtur familjen time këtu, edhe për të integruar. Pavarësisht se pengesat e para që unë kam marrë në Gjermani, ta them realitetin, kanë qenë të tmerrshme për mua Malbora, sepse tani janë shumë kollaj njerëzit. A mund të hym pak në detaje? Unë e kuptova fare mirë që kjo sakrificë është bërë për fëmijët edhe ta besoj me 100%. Mendoj që dëshiron se çdo prind t'ju ofrojë një të ardhme më të mirë. Dhe jam e bindur që ti ke vënë gurët një themel shumë të shëndosh këtu, ju ka fat shumë shkurtërkohër, gjë që është për të duar trokitur. Por në fillimet e tua, kur ti ka ardhur këtu, mbaj mend që kemi pasur një telefonat bashkë, kisha vetëm me gruan tënde, fëmijët nuk ishin këtu. Po nuk se ime nuk nejti shumë, nejti vetëm 3 ditë në realitetin. Dhe ti këtu erdhe, sepse tu premtua një vend pune, si ka qenë historia? Kam shumë dëshirë të ndaj dhe me ata që na ndjekin, jo për të luajtur rolin e një mikeshe kurioze për dy detaje, por thjesht mbase të për një eksperiencë. Mendoj që shumë njerëz duhet janë pak pavarësisht dëshirave që kanë, ambicieve që kanë për jetën, tim pak më të kujdesshëm. Do të jenë shumë më të kujdesshëm biles. Malbora unë ta them realitetin, unë në momentin që unë kam mbyllur biznesin tim në Shqipëri, e kam pas xhiron ditore 3 milion lek. Domethënë si më thon 3.000 euro sot. Por ta kesh në Shqipëri 3 milion lek xhiron ditore, që ta mbyllësh atë biznes dhe të ikësh për Gjermani, është një tmerr. Por në momentin që unë erdha këtu në Gjermani, mua ofru një vend pune shumë e mirë, ta them realitetin, se nuk du të përmend emra, por sepse kjo tani është diçka e shkuar, po më ofrua një vend pune aq e mirë sa mua me Joshi për me jetuar bashkë me nusën time, thash me vete, kjo pagesë për 2 persona është e mjaftueshme për të integruar dhe për të jetuar në Gjermani me familjen time. Për momentin. Pastaj thash mirë kohën, mendova do vazhdoj tash të sistemohem, të integrona dhe pastaj normalisht nuk do punoj gjithë jetën për dike, por do hapish biznesin dhe do shkosh. Por kjo ishte komplet e kundërt. Ta them realitetin komplet e kundërt. Të janë premtuar gjëra që nuk janë mbajtur. Që ditën e parë, mos ta them. Që ditën e parë që unë shkela në Düsseldorf. Domethënë nga mënyra se ku do sistemoja, u ndruan fjalët rrugës, në makinë u ndruan fjalët. Do të çonim në filan vend, Alex, po sot ai personi na ka rrejt, edhe do të çojmë një abanes tjetër. Domethënë çat ty vazhdoi rrugës, domethënë puna e banesës, diskutimi gjëra më kryesore, themol. Është themeli baza e njeriu që do të lahet, do të shkruaj, do të ketë një banesë të mirë. Që aty ndryshoj plani, pastaj gjatë rrugës edhe pastaj më shkuam në sallon, diskutuam ne këtej. E pam që nusja ime nuk e kuptoj më njëherë dhe tha Alex unë do të ikit e fëmijët e mi tha herë. Për 3 ditë domethënë kanë ndajta ajo, tha unë do të ikin në Shqipëri tha Alex. Tha ti mundo tha sistemov tani tha shiko qofse ti mundesh më ja dal. Qofse s'mundesh ti ktheu. Por në fakt me thonë ai kisha shit biznesin në Shqipëri, kisha shit çdo gjë. Ajo egoja ime tani që unë e lash Shqipëri. Të gjitha urat. Gjitha urat i kisha thënë gjithë klientelës time që unë do ikin në Gjermani dhe nuk kam, domethënë gabimi më i madh i imi që bora. Se ish dash vija, të shikoja, ta boja, pastaj të thoja më mirë klientelës
time po shkoj një javë pushime, 2 javë pushime dhe kjo ishte gjëja më e keqe që unë bora, se unë pa ardhur këtu, i thash tentenis do ikin në Gjermani, unë ma kishin po fush me lule. Nuk kthena më kur në Shqipëri, e vazhdova edhe të shaj Shqipëri. Domethënë në mënyrë, aty thanë, këtu s'bëhet, këtu s'jetohet, këtu s'bëhet. Edhe sinqerisht, erdhe gjithë diçka tjetër. Si të pëlqeu në sallonin që ti ke punuar, unë të kam vizituar disa herë në atë periudhë kohe. Nuk ka qenë një sallon i standardeve të cilat ti e mësuar të punosh. Si e ke përballuar atë periudhë kohe? Çfarë të motivonte ty si Alex të thoja unë nuk do të kthehem, unë do të vazhdoj të puftoj, edhe unë do të qëndroj këtu. Ka qenë një sfidë shumë e madhe. Malbora, me fakt të them realitetin, unë jam një person që unë shikoj shumë pas. Të them realitetin, shikoj shumë pas. Kupton? Edhe mendoja se si isha arrit në jetën time, edhe si kisha arrit me arrit atë ekonominë në Shqipëri. Edhe pastaj kur erdha këtu në Gjermani, shkova po prap kur isha, domethënë ditët e jetës time të para që kam marrë në Tiranë, domethënë 7 vjeç. Më kujtoshin domethënë ajo ura prap. Por forca e njeriu, ta them realitetin dhe vendosja e njeriu, është çdo gjë, domethënë më perfekte, nëse ti ke durim, edhe sundim se ku do të shkosh, pavarësisht pengesave gjatë rrugës si ty të vinë, ti mundesh me ja dalë. Edhe mendova gjithmonë këtë thoja me vete doja dal. Pavarësisht se nuk gjeta veten absolutisht sepse unë isha mësuar në Shqipëri me VIP, isha mësuar me thosë një standard tjetër, nuk kishte më kthim për mua Shqipëria, ta them realitetin, edhe pavarësisht sepse unë mora edhe 2 herë vendim pastaj. Nuk theva ta them realitetin jam këtu prap 2 herë në Shqipëri, kam investuar prapë në Shqipëri, por nuk me lente egoja ime, nuk me lente inati im sepse ta them realitetin Malbora. Me kishte rastisur jeta me u taku me disa njerëz që me kishin pru këtu një doj mënyre. Edhe ishin, thoja me vete ku kanë arrit ta njerëz që nuk din ta ndajt artistin, Baushtjella Gjiun, Baushtjella në njerëzit shqiptarët e kuptojnë që nuk e ndanin fare parukirin edhe këteja Baushtjella Gjiun, këta i dinin të dy njësoj. Nuk ishte diferencë për ta njerëz. Profesioni ishte një, thoshti profesion, ti ke gërshon, tonë unë kam lopatën, domethënë e bënte shkurt ai. Edhe gelçe pa men, pa tekst, sepse nuk dinte ta bënte diferencën. Pavarësisht se ai jetonte në Gjermani apo kishte lerrit në Gjermani apo ku do. Pritshmëritë tua ishin më të mëdha, por nuk ndodhen. Unë po të shikoj edhe po buzëqesh ndërkohë, për shkak sepse ti u ktheve. Dhe kur u ktheve, ti ndriçove, erdhi ai momenti jot, edhe you keep shining, ti vetëm po ndriçon, edhe po jeton atë jetën që besoj që e ke dashur gjithmonë, ka ardhur dhe një fëmijë tjetër në jetë, që është gjë shumë e bukur, edhe je shumë i Chanel. I kam emër firmash, edhe shpesh ma bojnë ato shoqëria, kur do e vesh Gucci apo Prada. Kemi ko? Po, sepse goca madhe ka emrin Michelle, e dyta ka emrin Merlin, djali ka emrin Brian, edhe Chanel e vogla. Normalisht edhe nga njerë janë pak si emra firmash kur i kupton. Unë do kisha pasur dëshirë t'i kem gjithë këtu sot, sepse janë dhe shumë të bukur, janë shumë veçantë. Po jam munduar të ruaj pak përvajsinë e tyre. Kanë mësuar gjermanishtën shumë shpejt. Po, janë integruar shumë shpejt, kanë krijuar bazat e tyre, kanë krijuar ata rreth shoqërinë e tyre, këto ta them realitetin. Edhe kjo gjë mua më pëlqen shumë. Por çfarë bëre ndryshe më djali sa radhe? Çfarë bëre ndryshe? Malbora, unë mendoj ndryshe çfarë bëra ndryshe. Bëra gjënë më kryesore, ndryshova për njerëzit, sepse nga njerë kur ti lun shah, duhet të dish ta rush mirë princeshën tate. Qofse ti nuk din ta rush, pastaj ta hajnë. Edhe po ta nga princeshën, kot sa lun me ato kur të vazhjel. Alex, planet e tua për të ardhmen, çfarë i përket pjesës do vazhdojmë që jetojmë në Gjermani? Ka filluar të marrë malli për Shqipërinë? Jo, ta them realitetin, për Shqipërinë kam gjithë kohës malli, sepse është gjaku im, është Berlinja ime, dhe kam prindit e mi aty, që është gjëja domethënë më kryesore dhe si do të bjerë puna nëse harrojmë dot kurrë pjesë. Por planet e mia janë edhe pak vite këtu, ta them realitetin në Gjermani, besoj edhe 10 vite. Sepse ta them realitetin, Gjermania është pak pjesë që të jep pak depresion nga koha, të jep pak
Por mendoj se jeta ime do kaloj pastaj si themi në pleqëria ime, unë mendoj se do të kaloj në Spanjë. Kam bërë një investim të vogël atje për momentin edhe besoj se do të kaloj në Spanjë mas 10 vitesh, mendoj. Kjo është domethënë projekti im i jetës. Okej, Veni ngrohtë, më përshtatet si ambient, njerëz të qetë, njerëz si puna ime, domethënë njerëz pak të ngrohtë, të nxehtë, vulkani themi ne. Po, me temperamentin tënd. Po, edhe më pëlqen për realiteti, dhe kjo është domethënë ajo ardhmja. Mendoj mas 10 vitesh, mendoj se fëmijët besoj do të rinë, besoj do sistemohen në Gjermani edhe do shikojnë ndoshta në jetu këtu, por pushimet mund vinë pastaj te neve, te pleshti, te kur them kështu më duket vetë shumë i vjetër, pavarësisht se i kam pak ditë, po. Young spirit, je shumë i ri. Ke menduar të bësh një investim në Shqipëri? Po, kam menduar të them realitetin, Malbora kam menduar të bëj në vendinin time. E shikoj se po thuaj se pjesa jonë veriore tani është kthyer në një vend turizëm, jo vetëm për shqiptarët, por për gjithë botën. Edhe mendoj se do jetë një investim i duhur, por në kohën e duhur. Nuk kam edhe pak momente, nuk mundem dot sepse nuk ta jep garancinë ta themi realitetin pushteti që është. Nuk ndjehesh i sigurt me qeverinë që kemi. Nuk ndjehesh i sigurt sepse duhet të ndjehesh i sigurt në investimet që bën. Që ti mund të investosh sot, nesër mund vindesh ta prishin apo ku dëgjon. Edhe gjithmonë më thonë edhe shumë njerëz të tjerë në rrjetet sociale, shpesh kur futem TikTok andaj këtej, me pyesin për këto investime, thonë Alex, ti ke bëj investime në Spanjë, ke bëj investime këtu, ke bëj investime në Gjermani, pse s'bën investime në Shqipëri? Nuk ndjehemi sigurt atë realitetin. Në momentin që ndjehemi sigurt, do jetë gjëja më e parë që do bëj. Kjo është që na ka mësuar Gjermania. Hapa të vegjël, duhet të ndjehemi gjithmonë të jemi të sigurt për atë që bëjmë. Tek ne në Shqip ka një shprehje turp popullore, thotë mat 100 herë dhe prej një herë. Një herë, po, është e vërtetë. E kanë thënë vjetrit tan, po pas kanë pasur është shumë e vërtetë. Pas kanë pasur të drejtë. Sinqerisht Zoti ta them realitetin, nuk jam një djalë që është vrapoj mas lekut. Por ka ardhur Zoti, leku ka vepruar mos meje. Ka ardhur, sinqerisht, është interesant, nuk jam e vërtetë, nuk jam djalë që unë veproj, shkoj me vrap mas lekut. E shpenzon shumë lekun? Unë e them realitetin. Unë e baj leku nuk më bën mua. Pra ne them, më mirë ta prish, ta shpenzoj, se sa ta lej, domethënë në një vend aty dhe ti investoj dikush tjetër me lekët e mia. Unë jam kundra kësaj, ta them realitetin. A mund të bëj një pyetje? Në Gjermani këto pyetje nuk bën. E di. Por jemi shqiptar. Patjetër, mos e rrit mendjen. Sa mund të shpenzosh në muaj? Ta bëjnë vetëm një llogaritje, domethënë sot që ja marrë në takimin tatë edhe në fakt ta them realitetin kjo pavarësisht ne jemi shqiptar dhe ne kemi qejf domethënë nganjëherë edhe tregoj pak mburremi pak me veten tonë. Ta them realitetin. Por sot besoj domethënë nga ora, nga gjitha këto, ta them realitetin jashtë diçka e ulur tani në momental diku 70.000, 80.000 euro. Vetëm veshja. Po sepse vetëm ora bën 60.000 euro, ta them realitetin, pastaj kjo është 4.000 euro, kputucet janë 2.000 euro, domethënë nuk e varësja 7.000 euro. Shpenzon shumë për rroba. Por thjesht unë ja bëj shefin vetes. Do kalojmë një ditë shumë bukur bashk, madje deri tashmë është shumë e bukur, emocione, do ushqejmë mirë, do ham një peshk të mrekullueshëm. Unë pas pak do të kaloj me ty në disa pyetje të tjera, do kalojmë në atë zonën ku ti ndjehesh shumë komfort, asaj të showbizit, fashion and beauty, por ne këtë do ta bëjmë pas një hapësire të shkurtër publicitare. Ti kushtojmë pak vëmendje atyre që na mbështesin, qëndroni me ne dhe pas pak rikthehemi me Aleksin, do ta prezantoj dikë që dash ka Shqipërinë shumë. Patjetër. Nisni një udhëtim elegancë dhe aventure me shërbimet tona. Përjetoni bukurinë e fluturimit. Prishtina Ticket janë krahët tuaj për në Berlin, Brandenburg, Stuttgart, Basel, München, Hannover, Düsseldorf, Münster, Osnabrück, Nuremberg, Ljubljana, Memmingen, Halmstad, Luxemburg, Vaksio e shumë vende tjera evropiane.
Kujdesi ynë për klientët është magjepsës, po aq sa edhe udhtimi. Prishtina Ticket, emër i besuar në qiell. So much fun! U rikthyem pas kësaj hapësire të shkurtër publicitare. Alex e mbajtë fjalën, i ke rënë pikës. Na premtoi një fashion designer me famë botërore, e bëra si gjë gjës, që e do shumë Shqipërinë. I ke rënë pikës. Po, tash ma dihet se është filiali i parë që është hapur në Shqipëri, edhe dihet domethënë se sa dashuri pas ka për Shqipërinë derisa ka hapur filialin e vet në Shqipëri, Philip Plein, tash më mendova se është marka jote marka ime e preferuar. Ti je mik i shtëpisë, madje sot kemi vënë edhe një takim, më duket për këtë eksperiencë, sepse pa takime këto as nuk lejo, as nuk të lën të shbrë. Po, tash dihet sepse Philip Plein ka një brand të madh botëror dhe normalisht këta e kanë shumë të kufizuar intervistat apo filmimet në përdyshonet e tyre, por duke qenë një person që unë jam për një klient i rregullt, pak me mik. Edhe këtu jot me mik. Okej. Atëre si në shtëpinë tënde. Tamam si në shtëpinë tonë. Welcome, Philip Plein. Alex, që nga vërtet ambient shumë i bukur. Po, Philip Plein ka një dizajn nga gjithë gambat dhe stilistat tjerë botëror, ka një diçka të ndryshe nga tjerët. Ka pak shkelqim, ka pak glamour, ka vërtet është një ndërthurje jashtëzakonshme e kombinimit të rrobave, të gurave, të ndriçimit, edhe dizajni i dyqaneve është vërtet ndryshe nga gjithë dyqanet e tjera firmave të njohura botërore. Çfarë të përshtatet ty? Edhe ky është ai momenti ku unë përsëri kam dëshirë të kthehem tek ti. Unë e di që nuk ke qef shumë të flasësh për veten. Po do të kthehemi përsëri te ti sepse ne për ty jemi sot këtu. Alex, pati një shkëputje nga Shqipëria, siç e biseduam më përpara, dhe ti vendose të vish në Gjermani, mirëpo çdo gjë këtu si për herën e parë të shkoj vaj. Herën e dytë. Çdo gjë shkoi ashtu siç ti e doje, e dëshiroje, ke kthyer, e thash në hyrje të emisionit, një jetën tënde ke kthyer një jetë ëndrash, që është gjë shumë e bukur. Dhe befasi të erdhi ideja për qenë pjesëmarrës në një reality show. Pse? Ta them realitetin, unë jam një person që luaj shumë me veten time, luaj me gjërat e mia. Me pëlqen aventurat, sepse pa aventura besoj njeriu nuk ka inspirim. Besoj këto aventurat e mia janë sepse nganjëherë mora pjesë të këtij reality show, por që ta shifja veten në dimensione të tjera. Pavarësisht se unë kam qenë person që kam marrë edhe në Shqipëri edhe në disa vende të tjera kam marrë pjesë në këtë reality show, por mendova ta shikoj veten në dimensione ndryshme. Çfarë kërkoj që nuk kisha? I kisha gjitha, po nuk kisha shmendurin, doja ta zbuloja shmendurin që kisha brenda vetes. Edhe njerë to get crazy. Është ajo pjesa që ne njohim nga ty, shumë të tjerë është një pjesë që ti e mban shumë fshehur, ajo pjesa familjare, një baba shëmbullor. 4 fëmijë, 3 Michelle, Brian, Merlin, Chanel. Edhe një gruat mrekullueshme. Po, Silven, që kemi shumë vite bashkë, kemi për 20 e ca vite kusur. Tani edhe vitet nuk i mend se po më duket vetja sikur jam martuar gjithë jetën. Silva ka qenë gjithmonë krahun. Por kam një familje shumë të mirë, por që me thënë realitetin, është e para intervistë në jetën time që tregoj, domethënë flas shumë pak për familjen time. Se familja ime e ruaj si gjën më të shtrenjtë në jetë. Unë jam pak person pak më ndryshe, pak më i shmendur, ndoshta jam pak person që në kuptimin e fjalës e dua këtë botën e showbizit. Sa familjen time duhet ta ruaj pak ndryshe nga të tjerët. Këtë ke bërë gjatë eksperiencës tënde në reality show. Po. Familjen e ke mbajtur shumë të mbrojtur apo ka qenë vendim i familjes vet? Ta them realitetin, duke jetuar në Gjermani, ti e din shumë mirë se këtu ka disa rregulla. Domethënë
fëmijët mund të zgjedhin vetë, mundesh t'i prezantosh në televizion, mundesh t'i bësh të njohur apo ndoshta jo. Edhe unë mendoj që më mirë fëmin tim ta lejoj deri në 18 vjeç të vendosi vetë për gjërat e veta sa të vendosi për çmenduritë e mia. Mos jeti kufizuar nga ajo që unë baja po çfarë unë kërkoj. Më mirë e lej në botën e vet dhe duhet, qofse unë për shembull jam person që i përshtat në televizionit apo botës showbizit apo kësaj jete që unë mbaj, ndoshta fëmia im nuk i përshtatet dhe nuk e don këtë dhe jetë. Kanë prirje për art, muzikë? Me ta them realitetin, vajzën e madhe e kam një super talent, është një vajzë shumë e bukur edhe besoj që do i vi koha shumë shpejt që edhe ajo të shfaqet me talentin e vet. Por pranej këto janë surprizat e bukura, sepse duke ardhur të gjëra, ndoshta vinë edhe më bukur. Domethënë se me një farë kohë vin natyrshëm, mendoj shumë bukur. Po kanë talente, vajza tjetër është për kanto, djalin e ka futboll edhe është talent i Düsseldorfit. Ka fituar, domethënë është best talent për moshën e vet në Düsseldorf. Vajza vogël Chaneli është pastaj shumë e vogël dhe akoma është në ato hapat e veta çfarë don, çfarë kërkon, sepse 6 vjeçë normalisht. 6 vjeçë. Në për intervista ke thënë dhe që jam bërë pishman për këtë pjesëmarrje në reality show. Jam i penduar sepse ndoshta do kisha gjetë veten diku tjetër shumë më fort edhe shumë më mirë dhe do kisha dhënë shumë nga vetja ime. Nuk ka qenë formati i duhur? Nuk ka qenë ndoshta formati i duhur për me zëri im për tu ndëgjuar, besoj unë. Je i hapur për një ftesë në të ardhmen? Po asnjëherë. Mbase në një produksion më prestigjioz. Pse jo? Unë në fakt ta them realitetin, për këtë vit Zovizo nuk dihet që nuk kam shumë. Zovizo çfarë do të thotë? Zovizo kështu ashtu. Sorry. Kështu ashtu këtë vit janë vazhduar këto gjëra që janë po mbyllën biles, por mendoj që një vitin tjetër mendoj që duhet jem në një reality show tillë dhe zëri im të ndëgjohet lart, sepse kam shumë për të dhënë dhe di çfarë tregoj. Dhe vërtet jam një shembull i mirë për shumë djemë të ri shqiptar që nuk e din ke kaluar shumë, ke ndërtuar shumë, ke inspiruar shumë, e vërtet është kjo. Por unë nuk dua të ta marr atë qefin e shopping, do të lë pak të shohësh artikujt më të reja, sepse ka marrë një çantë. Tash po duhet të marr një çantë, sepse ajo çanta është më e fundit që ka dalë në terren. Edhe është vërtet fantastike. Me që jemi këtu, me patjetër kemi shfrytzuar dhe rastin të flasim dhe të konsumojmë një bisedë fare të shkurtër me pikërisht atë njeri që udhëheq këtë store. Ich möchte mich recht herzlich bedanken für die Einladung hier und dass wir auch drehen durften. Ist ja nicht eine Selbstverständlichkeit. Es ist uns ein Privileg. Dankeschön. Ich möchte Ihnen nicht allzu viel Zeit nehmen. Doch ich hätte eine kleine Frage, denn das macht unser Volk, den albanischen Volk, sehr neugierig. Warum hat Philipp Plein ein großes Faible für Albanien? Hat er dort etwas gesehen, was andere Fashion Designer nicht gesehen haben? Ich denke, die Vibes hat er von einigen unseren Schlüsselkunden bekommen. Eine unserer wichtigsten Kunden kommen aus Albanien und das ist das Bild, was er bekommt. Und das eine kommt dann zum anderen. Auch hier in Düsseldorf haben wir einige ganz, ganz wichtige Kunden. Einer von denen ist ja heute interviewt worden. Was macht denn die albanischen Kunden besonders? Wenn die kommen, wir bringen sehr viel Freude mit, die sind sehr viel Begeisterung für das, was die lieben. Die nehmen das direkt in der Hand. Man sieht, die freuen sich nicht nur, weil die eine Tasche gekauft haben, die freuen sich wegen dein ganze Drumherum. Die lieben das. Das ist so ein Statement, das ist ein Lifestyle. Und ja, es sind viele Freundschaften entstanden und ja, als Albanien hier auch Fußball-Europameisterschaft war, hatten wir auch einige spezielle Kunden, die extra angereist waren und nicht Düsseldorf verlassen wollten, ohne bei uns gewesen zu sein. Und ja, es ist immer Party, wenn ihr reinkommt. Das ist das Besondere. In der Stadt war Party und wenn die hier sind, ist Party. Das ist das Besondere. Bringen eine Lebensfreude. Absolut. Handeln sie auch? Die wollen immer. Nicht erfolgreich, immer aber versuchen. Gjetën dhe një gjë. Po, më fakt me thënë realitetin sa ka ardhe furnizimi i ri, edhe ka një,
Gjëra të shmendura. Të kalojmë pak të këto VIP-at tanë. Ke pasur shumë VIP-a në karrikën tënde si stylist ullur. Edhe ke dëgjuar me siguri dëshira nga më të çuditshmet. Ose dhe teka, le të themi teka. Sepse këto vajzat që janë VIP, qoftë edhe djem, që janë pak tekanjos si natyra. Çfarë ka qenë ose kush është ai VIP-i më tekanjos që ke a mund ta themi në gjuhën e parukerisë që ke pasur në dorë ndonjëherë? Nuk e them dot me emër sepse them realitetin. Unë rrujat e përvaqësinë e tyre edhe përvaqësinë time, sepse ne parukerë me thënë drejtë jemi si puna psikologëve. Secili prej nesh nuk ka problem se çfarë pozite ka, te neve hapin zorët e barkut. Edhe sinqerisht, çfarë din parukieri për VIP-at, unë them nuk din asnjëri në botë, as gazetar, asnjë, sepse aty hapin zorët e tyre, por gjithmonë duke pas besim dhe kur e njohin shumë mirë dhe kanë një marrëdhënie shumë të ngushtë. Po, ti ke dhe 2 sallone këtu në Düsseldorf. E të kuptoj. Të kuptoj, po më bërës akoma më shumë kurioze. Ti ke 2 sallone edhe në Düsseldorf. Po. VIP-a shqiptar për fund, ke kuruar në Tiranë, si gjithashtu dhe në Kosovë, kanë ardhur madje dhe nga Kosova dhe nga Shqipëria dhe këtu dhe vazhdojnë të vinë akoma këtu në Düsseldorf. Por ti kuron tashmë edhe VIP-a Gjerman, që janë këtu në treg. Ku është ndryshimi i të sjellurit në një sallon? Po e specifikojmë. Nga një VIP shqiptar dhe nga një Gjerman. Do të tregoj një diçka shumë interesant, Malbora. Do të thonë diferenca e shqiptarëve me të huajt. Në sallonin tim më erdhi një ministër. Një ministër i Gjerman, do të thonë i Düsseldorf, ministri i Düsseldorfit, do të thonë sepse këto të edhin janë ndarë ministrat me zona. Edhe sinqerisht kur erdhi te unë, mu duk shumë fani dhe po vazhdoi edhe e pyeta, se kjo është për të qeshur, edhe e pyeta dhe i thash çfarë punë bën. Ai duke mos e vur veten në pozitë sepse ti e din shumë mirë sepse këto pushtetarët që kanë një lloj pushteti, nuk e tregojnë kur rolin e tyre sepse një lloj mënyre ti mundesh më u ofru atyre hulje, apo mundesh me apo gratis, apo ku digjon. Nuk duan të përfitojnë. Nuk duan të përfitojnë. Edhe e pyesën 2-3 herë dhe ai nuk më tregon. Edhe unë me shaka dhe i thash, "M'fal, tash unë ti nuk je thash shefi i Reverit." Do të thoni këtyre Bulmetit e këtyre shiti. Po? Dhe ai vazhdoi të qesh. Edhe tha, "Jo, tha, vërtet nuk jam shefi atyre, tha, po nuk po duhet." Edhe i thash, tha, "Nuk donte të tregonte se kush ishte." Mos të vete mua në pozitë. Do të thonë ai detëm të lejonte mua të bësh shaka dhe ti. Edhe më tha, "Një boni një pyetje shumë të bukur. Qofse ti tha nuk ndron menja dhe i si dhe shpoj njëjtë me mua, shto tha unë do të tregoj." I thash ta premtoj, thash se do si dhe me njëjtë. Edhe më tha mua, tha, "Jam ministër." I thash, "Hamar burri dhe tash unë të thash se je president." Ne jemi mësuar dhe me ministra. Po, edhe do dalte ke pjesa sepse është shumë interesant. Sa në Shqipëri, nuk do ta them një emër, por kisha një deputete që në atë kohë ishte kryedeputete e parlamentit, edhe erdhi te salloni im, në atë kohë kam pas një sallon te kinema Agimi, edhe sinqerisht zotit, leshe u rrethu krejt myslimshyri mes najpëra, edhe krejt shkalla, krejt pallati, u vund në përdyrë derisa ata të pallatit shkret më thoshin mua, "Aman mos na merr nga këta njerëz se na lën nga 4 orë mrena." Nuk i lesh mi dalë as nga dyret e tyre. Do të thonë, sa të rëndësi japin vetes krahasim me këto tonët. Do të thonë që jemi këtu në Düsseldorf. Kjo ishte diferenca dhe duhet të doja të thoja me plot. Janë më të thjeshtë? Janë shumë më të thjeshtë. Ta them realitetin, ne japim pak gjërave pak ma shumë se ç'duhet. Më pompoze se ç'janë. Sinqerisht. Nga se buron kjo, ç'a mendon ti? Unë mendoj kjo vjen sepse ne kemi qenë të themi realitetin. Edhe ne don jo brezion, po don edhe brez tjetër të jemi në botën me plot menjen, me plot truan në botën e huaj. Ne vim nga një brezi jonë akoma ushqet nga familjar ton, me fanatizëm, me mentalitet. Unë mendoj sepse ne kemi qenë një botë mbyllur, edhe ne tani përfitojmë nga kjo gjë. Neve na duket se kemi pushtet, ne jemi më të famshmit, që kemi 20 veta, 30 veta mas nesh që vinë bojnë foto, apo 100 veta, edhe ne të themi, "Oh my god, unë kam arrit majet." Kur njerëzit në përbot kanë arrit vërtet majet, edhe duken shumë aq të thjesht, sa ti nuk e kupton nga presidenti, nga ministri, nga kryeministri apo nga qytetari. Domethënë ti nuk i dallon dot në rrugë ta njerëz. Po ti, Alex, ke ndryshuar? Ta them realitetin, kur kam qenë në Shqipëri, fama ose nëse ke ndryshuar dhe unë e di që ke ndryshuar pak.
Çfarë ka ndryshuar? Jo, unë ta them realitet, kam ndryshuar pak për ndoshta për mirë. Unë e faktë edhe në Shqipëri shumë mirë që më njohin, domethënë që e din se kush është Aleksi. Unë kam qenë që atëherë mendjen e hapur, unë kam qenë ideal që e kam ndjek modën, unë kam dhënë intervista në për shumë televizion në Shqipëri. Nga pothuajse të gjithë televizionet në Shqipëri, kam qenë djali më i kërkuar për intervista në atko, sepse kam pas një style shumë çuditshëm, kam qenë ideal stylist. Vazhdoj të jem akoma i shmendur në kuptimin e fjalës, në veshjet e mia, në stylin tim, sepse eci gjithkohë me dash komplimentin sapo u pam. Ke një outfit sot që kam dëshirë ta shikoj edhe një herë. Shumë i bukur, një përzierje e floririt me silver, që pak njerëz e bëjnë, por shumë në modë. Po tash e marr duke ndajt me Filip Klein, po kombinohemi. Por do të them diçka. Më fal që të ndërpreva. Ndryshon shumë diçka, domethënë kur njeriu unë thash kam 10 vite këtu, tani jam futur edhe këtu sadopak në fushën e modës me këta njerëz, edhe sinqerisht kur i shef se sa thjesht janë, thu me vete, alo, ku je Alex, se ti prit, se ti... Alex, do të më thuash me pak fjalë që të qenurit më i suksesshëm, vërtet më i suksesshëm, të bën njëri më të mirë? Unë them, suksesi bashkohet bashkë me personalitetin që ti ke. Sinqerisht. Vjen akoma më shumë në pah. Bravo. Ky është mendimi im. Jo dhe ti dakord me mua? Unë jam shumë dakord me këtë gjë, sinqerisht. Mendoj që njerëzit më të mirë, kur kanë më shumë mundësi, bëjnë akoma më të mirë. Por, unë them diçka. Në jetë nga njëherë të afrohen shumë gjëra në jetë, edhe ndoshta fama apo pushteti këta. Duhet dish ta përdorish edhe mos t'jesh arrogant. Domethënë, njeriu nga njëherë duhet të jetë, unë shpesh e them edhe kam thënë në interviste të tjera, duhet të jesh i prekshëm edhe për njerëzit e rrugës, edhe për njerëzit e lartë. Do të ftojnë në rubrikën time të fundit dhe pastaj më ke premtuar një gotë moe shampanjë dhe do të finalizojmë blerjen tënde, por para se ta bëjmë këtë do të shkojmë në një rubrikë të cilën ti mund të përgjigjesh shumë shkurt. Mit apo fakt? Erdhëm në momentin final ku edhe do të marrim ato gjëra që ti ke zgjedhur sot me vete, por dhe pak kohë për rubrikën time të preferuar, mit apo fakt. Je gati? Po kjo është e preferuar për gjithë, se fakt është me pyetje të shkurtra, po se jo. Po se jo. Nuk këtë ndoshta nuk e kemi shef. Arrin të kuptojnë gjërat më me kuriozitet. Po ose jo. Dhe mbi të gjitha mendimin tënd. Okej. Alex, meshkujt në industrinë e modës janë pathuajse të gjithë gay. Me thënë realiteti janë 99%, po 3% janë hetero. Do me thënë që i vjen pothuajse më shumë se kjo po është fakt. Nuk kam dëshirë ta vë montazh të apo jo, mos e bë montazh se kjo është fakt funny. Po është e vërtet sepse po nuk më del llogaria, 99-3%. Po 3% është një shumicë sepse duhet të justifikoj vetë kjo 3%. Okej, në rregull. Vazhdojmë. Në Gjermani, po sa dha njëri dorën, se zot përpara. Po është e vërtet sepse me thënë realiteti jo në Gjermani, Malboran, kjo ndodh në gjithë botën, qoftë nuk ta jep dikush dorën, vërtet nuk ti mundesh me ecë përpara. Por kjo është edhe me fat, besoj pak. Është fakt. Okej. Një mesazh ose një koment që unë vazhdimisht e kam lexuar në rrjetet tua sociale, mbase këtu kemi mundësinë t'ju japim përgjigje. Alex, jeta e luksit që shohim në Instagramin tënd është fake. Por tash i besoj që ti e kupton. Edhe besoj tani nga vetë intervista dhe vetë se ti më shef çfarë ambiente është rri edhe çfarë njerëzish njoh. Si mendon, është fake, po ta lej ty ndor këtë? Po ose jo? Met, është met. Është met. Njëherë stylist mashkull i kupton më mirë, qoftë femër, qoftë mashkull, klienti kupton më mirë se sa një femër, hair stylist femër. Po, sepse ka të bëjë me shumë mentalitetesh njerëzor dhe normalisht i hinë pak te psikologu dhe normalisht është më i prirë për të njohur dhe për të futur në brëtësitë e njerëzve më shpejt se dikush tjetër. Okej, atëherë është fakt. Është fakt. Meshkujt shqiptar kanë filluar ta teprojnë pak me këto ndërhyrjet. Jo botox këtu e pak hyaluron atje. Është e tepruar? Ta them realitetin të mbash veten as respekt.
Është respekt për veten, sepse është një shprehje vjetër që duhet nisën. Respekt për vete, që të kenë respekt tjerë për ty. Por mendoj nuk duhet jetë e teprueshme, sepse themi realitetin. Po e kanë tepruar pak, ky ishte pyetja, e kanë tepruar? E kanë tepruar pak me thënë realitetin, sepse nuk po mirret vesh në shtrat kush është gruaja, kush është burri, se kur po të dy me buzë për më. Alex, unë të falenderoj pafund. Kjo ishte pak shaka. Për emocionin, për funny moments, për ambientin, për shampanjen, për çdo gjë. E kam pasur të pamundur të jem në atë posturën time të një moderatoreje, sepse ti ke një energji aq rrëmbyese sa çdo njeri të kishte pasur dëshirë, jam shumë e sigurt për këtë, të ishte pjesë e kësaj gjës sot. Unë të falenderoj pafund, është nice to be your friend. Faleminderit që më afrove këtë intervistë dhe mendoj që ti do jesh një vajzë shumë e suksesshme, sepse ti e meriton edhe je vërtet një frymëzim edhe një shembull i mirë për gjithë njerëzit që jetojnë nëpër botë. Faleminderit shumë. Të falenderoj edhe unë ty shumë për fjalët e mira. E kemi pak vështirë ne të marrim komplimente, sidomos ne që punojmë fort, por edhe këtë pjesë do ta mësojmë gjatë rrugtimit tonë. Kemi rrugë për të bërë. Unë ty të përgëzoj shumë për rrugtimin tënd dhe kam dëshirë për të gjithë ata që na kanë ndjekur sot, të kenë kuptuar që ndryshimi bën diferencën. Sot pak më ndryshe ishim përtej kufive dhe miru takofshim në të dielën e ardhshme në orën 18. Faleminderit që na ndoqët. Nisni një udhëtim elegancë dhe aventure me shërbimet tona. Përjetoni bukurinë e fluturimit. Prishtina Ticket janë krahët tuaj për në Berlin, Brandenburg, Stuttgart, Basel, München, Hannover, Düsseldorf, Münster, Osnabrück, Nuremberg, Ljubljana, Memmingen, Halmstad, Luxemburg, Vaksio e shumë vende tjera evropiane. Kujdesi ynë për klientët është magjepsës, po aq sa edhe udhëtimi. Prishtina Ticket, emër i besuar në qiell.